29 nëntor 2025, mbushen 81 vite nga çlirimi i Shqipërisë. 29 nëntori është një ngjarje shënuar për shqiptarët, pasi vendi u çlirua nga forcat fashiste italiane dhe gjermane. Prej 7 prillit të vitit 1939 e deri më 29 nëntor të vitit 1944, Shqipëria kishte qenë e pushtuar nga Italia fashiste dhe pas kapitullimit të saj, në vjesht të vitit 1943, Shqipëria pushtohet nga forcat gjermane. Pasardhës së veteranëve, familjar të dëshmorëve, si dhe qytetar, kanë vlerësuar këtë moment të rëndësishëm, ndërsa thanë se dëshmorët dhanë jetën e tyre për liri dhe pavarësi. Sipas tyre, Vlora është krenare për 29 nëntorin, pasi ka shkruar historinë me bijtë dhe bijat e saj. O veteranët, o partizanët e luftës, o të penës dhe të pushkës, o partizanët e nderit, armikut i dhatë të merrin, keshët komandant e nverit. Kjo është sa rrojmë ne, do jetë e do gëzohet, sa jemi ne. Kur të desim ne, edhe këta do harrohen dhe Shqipëria do harrohet. Edhe i pa harrua kujtimi tyre, e harrosh more ermal sa malet e të morrit. Ta gëzojmë të gjithë këtë ditë, se si që është sot dita diell, kështu është edhe lavdia e tyre. Në qoftë se dielli nuk ekziston, për ne, që jemi gjaku i tyre, edhe ata nuk do të harrohet sa të jemi në gjallë. Ata nuk do të harrohen për shumë arsye. E para sepse ata në themelet e këtij komi dhe të këtij vendi vunë jetën e tyre, vunë gjakun e tyre, vunë mendimin e tyre. Sepse dhe ata që ikën, edhe ata që ishin të pashkolluar, kishin mendim të largët për të ardhmen. Pra shikonin para dhe shikonin shumë largë, ishin shumë optimist. Lavdi dëshmorëve, qofshin të paruar, data 29 nëntori është datë e çlirimit të Adeut, edhe është një datë që gjithë shqiptarët, gjithë patriotët e ndershëm duhet ta vlerësojnë ashtu siç ka qenë. Ata kanë rënë për komi, për këtë kom që jemi sot. Edhe lirinë ata e kemi. Çdo të them tepër ditë më historike se kjo nuk ka më. 28.000 dëshmorë, po një pjesë e thot mirë, një pjesë e zënë hash, megjithatë lavdi dëshmorëve. Për çdo 5 maj jemi të përkushtuar, sepse kemi dhe vllajën dëshmor edhe xhaxhain, të cilët të njëjtin veprimtari, të njëjtin frymë, të njëjtin botë kuptim e kishin ata dhe në udhëheqjen e atyre neve vazhdojmë. Edhe vllai i madh më thot gjithmonë, edhe sikur unë t'jemi pamundur ti do shkosh të çosh një tuf me lule, për arsye se në frymën, në udhëheqjen, në boshtin e atyre neve ekzistojmë, rrojmë, lulëzojmë dhe shikojmë vlorën trëndafili i bushti i Shqipërisë. Data 29, lavdi dëshmorëve, nipin e gjyshit tim, ai Osman Beshiri i ka kockat dhe varret e dëshmorëve të komit. Unë i respektoj njësoj, edhe ata që janë Tiranë dhe këta që janë këtu. Lavdi e veros të luftës nacionale shqiptare që i përzuri fashistët dhe nazistët. Lavdi dëshmorëve në përgjithësi. Unë kam nga fisi im, që gjallët e mi janë 3-4 dëshmorë. Dita sot është dita e çlirimit të luftës nacionale shqiptare që u çlirua gjithë Shqipëria dhe është ditë e bardhë për gjithë Shqipërinë. Po duhet ta quajmë ditë e çlirimit të Shqipërisë. Unë jam kundër asaj që ne ta kanë vënë një emër tjetër ose epitet tjetër nata e bardhë. Kështu që duhet ta gëzojmë të gjithë, të kujtojmë dhe të gjithë ata që dhanë jetën për liri e pavarësi që sot prehen këtu, edhe ne gëzojmë lirinë dhe rezultatet e saj. I paharruar kujtimi tyre, lavdi luftës antifashiste nacionale shqiptare. Shqipëria është vendi i parë në Ballkan që u çliruan me forcat e veta, ndërsa të gjitha shtetet e tjera të Ballkanit u çliruan me ndihmën e armatës së kuqe.